Wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Sonda inshallah do të vazhdojmë me marrë duat përmbledhëse që janë transmetuar në Sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E qendrall është duaja 7 që transmetohet te Ibn Majah dhe gjithashtu Buhariu transmeton në librin e tij Al-Adab al-Mufrad prej Aishës radhiyallahu anha, cila tregon se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja ka mësuar asaj këtë dua. Pra me lutë Allahun dhe me thonë Allahumma inni es'aluke min al-khayri kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimtu minhu wa ma lam a'lam. O Allah, unë kërkoj për te të gjithë hajrin, të gjithë mirësinë, në këtë botë dhe në botën tjetër, atë që e di dhe atë që nuk e di. Wa a'udhu bika min ash-sharri kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimtu minhu wa ma lam a'lam. Dhe kërkoj mbrojtjet e ti prej këtij këqijave, prej këtij sherrit, në këtë botë dhe në botën tjetër, atë që e di dhe atë që nuk e di. Allahumma inni es'aluke min khayri ma sa'alaka 'abduka wa nabiyyuka wa a'udhu bika mimma 'adha bihi 'abduka wa nabiyyuka. Pastaj thot, o Allah, unë kërkoj për teje të ma japësh hajrin, mirësinë, cilën e ka kërku prej teje robi dhe i dërguari yt, pra Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Dhe kërkoj prej teje të më mbrosh prej asaj që ka kërkuar robi yt dhe i dërguari yt, ta mbrosh prej saj. Allahumma inni es'aluka al-jannata wa ma qarraba ilayha min qawlin wa 'amal wa a'udhu bika min an-nari wa ma qarraba ilayha min qawlin wa 'amal. O Allah, unë kërkoj për teje të ma japësh xhenetin dhe çdo gjë që afron te xheneti prej fjalëve dhe veprave, dhe kërkoj për teje të më mbrosh prej zjarrit të xhenemit dhe çdo gjë që afron te ajo prej fjalëve dhe veprave. Was'aluka an taj'ala kulla qada'in qadaytahu li khayra. Dhe kërkoj për teje që çdo caktim që e cakton për mua ta bësh hajrit, të mirë për mua. Te transmetimi i Buhariut, pra në Adab al-Mufrad, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka thënë Aishës: "Ya Aishatu, alayka bi jumali ad-du'a'i wa jawami'ihi." O Aisha, lutë Allahun me ato lutjet që janë përmbledhëse, pra që vinë në formë të përmbledhur. Pastaj Aisha radhiyallahu anha ka pyetur për asaj çfarë janë këto lutje, atëherë pejgamberi ja ka mësuar këtë lutje që e lexuam më lart. Po këtë transmetim do të tregon se kjo dua është për duave përmbledhëse, të cilat pra në kuptimin që kanë fjalë të pakta, mirë po na dhajnë kuptime të shumta, edhe përfshin pra qëllime, synime të larta, sublime, madhështore, të cilat pra i kërkon ose i ka për qëllim besimtari në jetën e kësaj bote dhe në botën tjetër. Edhe vetë hadithi është dëshmi për këto. Pra kjo është kuptimi i dukshëm i jashtëm e hadithit, siç e lexuam më lart. Pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam fillim po thot: Allahumma inni es'aluka min al-khayri kullihi ajilihi wa ajilihi ma 'alimtu minhu wa ma lam a'lam. O Allah, kërkoj prej teje gjithë mirësinë, gjithë hajrin, këtë botë dhe botën tjetër, atë që e di dhe atë që nuk e di. Pra kjo dua për shkak që i përfshin të gjitha hajratet, të gjitha të mirat e kësaj bote dhe botës tjetër, ato që janë të jashtme, edhe ato që janë në brendshme, ato që janë dukshme dhe ato që janë të fshehta. Po ashtu, wa a'udhu bika min ash-sharri kullihi ajilihi wa ajilihi ma 'alimtu minhu wa ma lam a'lam. Dhe kërkoj mbrojtjet e ti prej këtij keqes, prej këtij sherrit, në këtë botë dhe në botën tjetër, atë që e di dhe atë që nuk e di, pra i përfshin gjitha sherrat, gjitha të këqijat, gjitha dëmet që mundën me godit njeriu në këtë botë dhe botën tjetër, po të jashtme, edhe të brendshme, dukshme edhe të padukshme. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po thot: Allahumma inni es'aluka min khayri ma sa'alaka 'abduka wa nabiyyuka wa a'udhu bika min sharri ma 'adha bihi 'abduka wa nabiyyuka. O Allah, kërkoj për teje hajrin, të mirën që e ka kërkuar për teje atë i robi dhe i dërguari yt, dhe kërkoj mbrojtjet e ti prej sherrit që ka kërkuar mbrojtje prej ti i robi yt, pra ka kërkuar mbrojtje të ti prej atij sherrit robi yt dhe i dërguari yt. Pra kjo veç se konfirmon edhe më shumë atë që u tha më lart. Mirë po, këtu kemi që lutsi, pra besimtari e favorizon, e jep përparësi më shumë për zgjedhjes së të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam se sa për zgjedhjes së vetes së tij.
Kjo për faktin se sinqeriteti, çiltërsia që ka pas pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë shumë, po për umetin e tij ka qenë i plot. Dhe dëshira dhe lakmia që ka pas pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që pra umetit e tij të shkojë çdo mirë, çdo hajër ka qenë vërtet e madhe. Për faktin se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pra është më i rëndësishëm për neve se sa vetët tona. Po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është më parsor për neve se sa vetët tona. Për këtë arsye pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka dashur hajrin neve më shumë se sa që ja dojmë ne vetes hajrin dhe të mirën. Po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është shumë përpara nesh në këto çështje. Ai ka qenë, do thotë, më që e ka dashur hajrin ose që ka qenë i sinqert dhe i çiltërt për që e mira më na ardhëve më shumë se sa ne që ja dojmë të mirën vetes tonë. Salawatullahi wa salamuhu alaihi. Pastaj po thotë Allahumma inni es'aluka al-jannata wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amal. O Allah, kërkoj prej teje xhenetin, po të më jep xhenetin dhe çdo fjalë dhe vepër që afron te xheneti. Po këto pejgamberi son po e lut Allahun ose ne do ta lutem Allahun që na mësoj ta fitojmë xhenetin, si dhe të na mësoj të veprojmë ato shkaqe, të cilat na dërgojnë te xheneti. Pra kjo është veçim i atij hajri ose mirësie që e kërkojmë prej Allahut subhanahu wa taala, se e kërkuam prej Allahut subhanahu wa taala në fillim të duas. Pra prej asaj mirësia e hajrit që e kërkuam fillim po e veçojmë xhenetin, pra që Allahu subhanahu wa taala më na jep xhenetin për arsye se xheneti është hajri, mirësia më e madhe. Është mirësia më e plot dhe kuptohet është mirësia e cila është e përhershme dhe e mshushme, për dallim prej të mirave tjera që janë kësaj bote dhe që janë pra të përkashme. Po ashtu kur po thotë wa a'udhu bika minan nari wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amal, dhe kërkoj mbrojtje te ti prej zjarrit të xhenemit dhe prej çdo fjale dhe vepër që dërgon te ai. Edhe këto kemi pra dua që me lutë Allahun subhanahu wa taala më na ruajt edhe më na mbrojt prej zjarrit të xhenemit dhe prej shkaqeve, cilat e bojnë obligim ose e detyrojnë hyrjen në zjarrin e xhenemit. Allahu na ruajt prej tij. Edhe këto pra kemi veçim prej sherrit që e kërkuam për Allah subhanahu wa taala më na ruajt prej tij në mirë të përgjithshme në fillim të duas. Po për aty në sherrëve të këqijave që i kërkuam në përgjithësi prej Allah subhanahu wa taala më na ruajt prej tyre, po e veçojmë që më na ruajt edhe më na mbrojt prej zjarrit të xhenemit. Për arsye se zjarri i xhenemit është e keqja më e madhe, sherrri më i rënd, më i madh, dhe do thotë më i dëmshëm për njeriu, po gjithashtu do thotë edhe është e keqja edhe sherrri që do të mbetet pra që është i përhershëm dhe i vazhdueshëm për dallim prej sherrave të këqija. Allahu subhanahu wa taala na ruaj prej zjarrit të xhenemit dhe dënimit të tij. Pastaj po thotë wa as'aluka an taj'ala kull qada'in qadaytahu li khayra. Pra në fund të duas po të kërkoj prej teje që çdo qada, pra çdo kader, çdo caktim, çdo kader që e ke caktuar për mua të jetë hajër. Te transmetimi i Buhariut pra në Adel Mufrad thot wa ma qadayta li min qada'in faj'al 'aqibatahu rashada. Po kërkoj prej teje që çdo kader që e cakton për mua fundi i tij të jetë i mirë për mua, pra të jetë me fund i lumtur. Pra kjo transmetimi ose versioni që është Buhariu po e shpjegon këtë transmetimin që është Ibn Majah. Pra ne përmes saj lutim Allahun subhanahu wa taala që gjitha ato kadere që Allahu subhanahu wa taala ka caktuar më na ndodh neve, fundi i tyre të jetë i lumtur. Pra përfundimi i tyre të jetë përfundim i lavdëruar. Po të jetë përfundim ose fund ku Allahu subhanahu wa taala na jep sukses drejt asaj që është më e mira, më e saktë edhe më e duhura. Pra nëse ne lutim Allahun që nëse Allahu subhanahu wa taala na cakton për neve më na dhon një nimet, një të mirë, një dhunti, atëherë përmes saj ne me arrit shpërblimin atyre që janë falëndërues. Pra me njësë edhe që falenderojmë Allahun subhanahu wa taala. E nëse Allahu subhanahu wa taala ka caktuar për neve që më na godit një musibet, një fatkeqësi e kështu me radhë, atëherë përmes saj ne me arrit shpërblimin atyre që janë të durueshëm, që janë durimtar gjatë fatkeqësive, edhe që shpresojnë edhe llogarisën e shpërblimin e Allahut subhanahu wa taala për durimin e tyre. Për dovive që përfitohen për këtij hadithi është edhe që pra tregon se sa është e rëndësishme për besimtarin që me mësu familjen e tij,
pra gruan e fëmijët e tij më ia mësu duat në përgjithësi. Edhe në veçantë kjo dua, çish ka thënë Sanani Allahu mëshiroft në Subul Salam thot wa fihi annahu yanbaghi lil 'abdi ta'limu ahlihi wa ahsan al ad'iya. Në këtë pikë hadithi përfitohet se duhet pra njeriu më ia mësu familjes së tij duat më të mira që janë, duat më përmbledhëse, më të dobishme. Lianna kulla khairin yanalunahu fa huwa lah, nga se çdo mirësi për mes cilën e arrin pra familja e tij, gruaja dhe fëmijët e tij përmes duave, kjo mirësi është edhe për to, pra i kthehet edhe atina. Po dobia e kësaj i kthehet edhe personit. Wa kullu sharrin yusibuhum fa huwa madarratun alayhi, dhe çdo sharr, çdo dëm që i godet ata, njëkohësisht është edhe e dëmshme edhe për to. Pastaj duaja e përcillet te Sahih Muslimit prej Abu Hurairës radhiyallahu anhu, i cili tregon se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam lutte Allahun me këto dua, me këto lutje thoshte: Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri. O Allah, përmirësoje fen time, e cila është e mbron çështjen time, e ruan çështjen time. Wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi. Edhe përmirësoje dunjan time, në cilën unë jetoj. Wa aslih li akhirati allati fiha ma'adi. Edhe përmirësoje ahiretin, botën tjetër. Ahiretin tim, pra botën tjetër, në cilën unë do të kthehem. Waj'al al-hayata ziyadatan li fi kulli khair. Dhe bëje jetën që të jetë shtesë për mua në çdo hajër, çdo mirësi. Waj'al al-mauta rahatan li min kulli sharr. Dhe bëje vdekjen të jetë rahati për mua për çdo të keqe. Edhe kjo dua për shkakun që është dua për mbledhëse të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe cila përmban pra lutjen drejtuar Allahut subhanahu wa taala që ta përmirësoj fen, dunjan edhe ahiretin ton. Pra fen ton, jetën e kësaj bote edhe botën tjetër. Pra spari pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po e fillon me fe. Po që Allah me përmirësoj fen ton, nga se kur përmirësohet feja, atëherë përmirësohet edhe pjesa tjetër. Pra në pjesa tjetër e kësaj bote edhe bota tjetër. Pa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po thotë Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri. O Allah, përmirësoje fen time, e cila është mbrojtje, po e ruan edhe mbron çështjen time. Po këto po e lut pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, po e lut Allahun që më përmirësoj fen. Po çka është kuptimi i përmirësoj fen? Po që Allahu subhanahu wa taala më dha sukses që ai më mundsu mi kry obligimet fetare, pra obligimet që i kërkon Allahu, feja Allahu subhanahu wa taala, si dhe mi kry edhe mi zbatu ato rregullat e depet që i kërkon feja, edhe gjitha çështjet tjera që i kërkon feja jonë në mënyrën edhe në formën më të plotë dhe më të përkryer. Edhe si arrihet kjo? Kjo arrihet kur Allahu subhanahu wa taala i jep sukses dhe inspiron robët që mi u përmbajt me pasu edhe mu kap mas Kuranit edhe Sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam sipas udhëzimit edhe kuptimit të selefit. Pra gjeneratave të para të muslimanëve, gjeneratave të mira të para të muslimanëve prej sahabeve, po ku përfshihen sahabët, tabiinët edhe gjithë dietarët që kanë qenë pa dietarë dobishëm, dietarë të mirë që i kanë pasu gjeneratat e para deri në ditën e Kiametit. Pra kjo me pasu Kur'anin dhe Sunetin sipas udhëzimit të selefit dhe kuptimit e tyre në çështjet e akidës, në çështjet e besimit, në çështjet e ibadeteve, adhurimeve tona, në çështjen e davetit, thirrjes për te Allahu subhanahu wa taala dhe në përgjithësi, pra në sjelljet tona sociale, pra me sjelljet edhe moralit tona që i kemi ndaj tjerët e kështu me radhë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po thotë alladhi huwa ismatu amri, pra fen time e cila është mburoj për çështjen time. Pra fen me cilën unë mbrohem, pra kapem pasaj dhe mbrohem në të gjitha çështjet e mia. Qysh Allahu subhanahu wa taala në surën Ali Imran në ajetin 23, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Kapuni pas litarit Allahut, pra kapuni pas litarit Allahut subhanahu wa taala që është Kurani dhe Suneti. Pra kapuni dhe mbrohuni me të. Edhe mos u gjithë jo, edhe mos u përçani. Pra për kësaj përfitojnë se kur njeriu kapet edhe e pason fen, pra kapet edhe e pason fen sipas
rrugës edhe metodologjisë sakt, atëherë kjo bëhet shkak që me mbrojt pra njeriu prej fitneve, sprovave devijuese që e shmangin për rrugës së drejtë. Pra kjo fe, në cilën ai kapet edhe pason sipas metodologjisë dhe rrugës së sakt, e mbron ato prej devijimeve. Qofshin ato devijime në çështjet e akides, pra në çështjet e besimit, apo në çështjet praktike, pra në adhurimet e kështu me radhë. Kjo gjithashtu e mbron njeriu që mos me humb, pra kjo gjithashtu na tregon se nëse njeriu e humb fen, edhe do thot nuk e pason fen sipas rrugës dhe metodologjisë sakt, atëherë ai ka me shkel çdo kufi, ka me kalu në ekstremizëm, ka me tepru, pra ose ekstremizmi që është në kuptimin e teprimit, ose ekstremizmi i cili është në kuptimin e neglizhencës edhe mangësisë. Pra ka më humb fen e tina, ka me deviju. Prandaj Allah subhanahu wa taala thot në surën Kaf në ajetin 28: "Wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta." Dhe mos e dëgjoj atë që zemrën e tij e kemi bërë mos përfillse ndaj përmendjes tonë. Pra nuk e kujton Allah, nuk e përmend Allah subhanahu wa taala, do nuk e ndjek edhe nuk e pason udhëzimin e Allah subhanahu wa taala, këshillat e tij për Kur'anin kështu më radh. Wattaba'a hawahu, edhe që shkon edhe i ndjek dëshirat e tij. Wa kana amruhu furuta, edhe thot ai i shkel çdo kufi në çështjet e tij dhe në veprat e tij. Po ai kalon edhe devion edhe shkel çdo kufi. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë: "Aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi", dhe përmirësoje dunjan time në të cilën unë jetoj. Po e lut Allah subhanahu wa taala që më ia përmirësoj jetën e kësaj bote, në kuptimin që pra e lut Allah subhanahu wa taala që më dhon mjaftueshëm pi furnizimit e pi riskut. Pra më dhon mjaftueshëm për ato gjëra që ka nevojë. Dhe atë furnizim ose atë risk që Allah subhanahu wa taala ja jep në jetën e kësaj bote të jetë halal, të jetë i lejuar, si dhe të ndihmoj në adhurimin ndaj Allahut subhanahu wa taala. Kjo është pra në kuptimi i përmirësimit të dunjas apo jetës së kësaj bote. Pejgamberi sa vat allati fiha ma'ashi, në dunjan në cilën unë jetoj, pra në të cilën është vendi i jetesës sime edhe koha ku unë jetoj, pra ku e kaloj jetën. Pra kjo pjesë e hadithit na tregon se çdo njeri sa i përket jetës së kësaj bote, pra e ka në afat të caktuar, të kufizuar sa ka me jetu, po gjithashtu e ka do thotë edhe në rrezik të caktuar të kufizuar. Prandaj njeriu nuk do të vdes derisa të plotësoj këto dyja. Pra afatin e jetës, e gjelën që është i kufizuar, edhe rrezikun i cili është i caktuar për të që ka me marr për aq sa ka me jetuar në jetën e kësaj bote. Pastaj në fund pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po vazhdon po thotë: "Wa aslih li akhirati allati fiha ma'adi", dhe përmirësoje ahiretin tim, botën time në të cilën unë do të kthehem. Pa po e lut Allahun subhanahu wa taala që më përmirësu botën tjetër, dhe përmirësimi i ahiretit botës tjetër bëhet me mëshirën e Allahut subhanahu wa taala. Kur Allahu do thot përfshin me mëshirën edhe do thot me butësinë e tina, duke dhënë ty sukses, edhe duke të inspiruar që në të gjitha adhurimet e tua, pra t'jesh i sinqert. Të adhurosh Allahun me ikhlas, sipas sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, si dhe që Allah subhanahu wa taala më ta mundësoj me pas përfundim të mirë në jetën e kësaj bote. Dhe padyshim të thot me fitu edhe kënaqësinë e amshurshme të përhershme në xhenet. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po thot: "Allati fiha ma'ashi", ahiretin tim në të cilën unë do të kthehem. Pra bota tjetër është vendi ku unë do të kthehem, si dhe koha ku unë do të kthehem dhe do të jetoj. Qërsa të Allahu subhanahu wa taala në surën Najm në ajetin 31: "Li yajzi alladhina asa'u bima 'amilu wa yajzi alladhina ahsanu bil husna", që Allahu ti dëshkoj, ti dënoj, po ti shpërblej, qëllimi është ti ndëshkoj dhe ti dënoj ata cilët kanë për vepra të këqija në bazë të veprave të tyre, në sajt veprave të tyre. Wa yajzi alladhina ahsanu bil husna, dhe ti shpërblej ata cilët kanë bërë vepra të mira me shpërblim edhe më të mirë, pra me xhenetin e Allahut subhanahu wa taala. Pastaj në fund pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po thotë: "Waj'alil hayata ziyadatan li fi kulli khair", dhe bëre që jeta e kësaj bote të jetë shtesë për mua në çdo hajër, çdo mirësi. Po bëre që zgjatja e jetës sime të jetë shans, shkak që unë ta veproj çdo hajër, çdo mirësi, do thonë prej fjalëve edhe prej veprave.
Po për kësaj përfitohet që jeta e gjatë e robit musliman është shkak që ai më shtu veprat e mira, që ai më shtu hajrin, që ai më shtu devotshmërinë. Do thonë adhurimin ndaj Allahut subhanahu teala kështu më radh. Për këtë arsye pra besimtari gjithmonë duhet që mos ta dëshiroj vdekjen ose mos ta kërkoj vdekjen, qase jeta e gjatë ose zgjatja e jetës është më hajër për të. Do thonë ai shton, çu shkon në hadithe tjera të pejgamberit sa që ose e shton një vepër të mirë ose pendohet për një gjuna dhe mëkate që e ka bërë të kaluarën. Pastaj thot waj'al al-mauta rahatan li min kulli sharr, bëje vdekjen që të jetë rahati për mua për çdo sherrri. Po që të më shpëtoj dhe të më rahatoj për çdo të keqe, për çdo sherrri. Pra kur unë vdes edhe dal për jetës së bote, atëherë kjo të jetë do të shpëtim rahati prej gjitha fitnave, sprovave, do thot apo fatkeqësisë të mëkateve me cilat po sprovës së mëkateve me cilat është sprovuar njeriu, shkujdesin ndaj Allahut subhanahu teala, pra vdekja ime të jetë rahati, pra të qetësohna dhe të rahatona për këtyre gjërave, do thonë edhe të këqijave, sherrove që janë ballafaquar me to në jetën e kësaj bote. Prandaj për kësaj përfitojnë që besimtari arrin qetësinë dhe rahatinë e plot, pra arrin qetësinë dhe rahatinë e skajshmëri në maksimum, edhe selamet e shpëtimin e plot atëherë kur ata takon Zotin e tij, kur ata takon Allahun subhanahu teala dhe fiton shpërblimin e madh që Allah subhanahu teala ka përgatitur për të, dhe kënaqësinë e pafundme dhe të përhershme në xhenet, dhe në fund e lutem Allah subhanahu teala që të na jap mirësive të tij dhe të na mbrojë prej çdo të keqe dhe sherrri. Inshallah nesër do të vazhdojmë me lutje tjera. Allahu e di më mirë, Allahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.